Bizneset kundërshtojnë hartën e re gjyqësore që parashikon bashkimin e gjykatave administrative. Ata thonë se kostot do të rriten dhe se numri dosjeve që do të presin radhën për të shqyrtuar do të jetë disa herë më i madh. Të bashkojmë gjithë gjykatat administrative në Tiranë dhe në Lushnjë nuk mundet. Për arsye sepse Tirana ka një peshë që është rreth 45% e numrit të supermarketeve private në Shqipëri. Durrësi dhe Shkodra kanë po një peshë specifike tjetër që në bazë të kësaj harti bie që të gjitha qeshet do të trajtohen në Tiranë. Por ju në radhë të parë duhet të rregulloni performancën dhe dinjitetin e godinave të sistemit gjyqësor, sepse ne shkojmë dhe rrim në komb kur shkojmë në përgjyqje dhe të duket vetja se uri e fut të radha e bukës apo të radha e makaronave. Por sipas kryetares së KLG-s Naureda Llagami, për të shmangur grumbullimin e dosjeve, pas miratimit të hartës së re gjyqësore do të shtohet numri i gjyqtarëve. Ndërkaj, sipas ministrit të drejtësisë Ulsi Manja, riorganizimi i gjyqësorit sipas hartës së re nuk do të ndikohet nga vettingu. Sot jemi në një pikë ku ne do të duhet të ecim me shpejtësi në drejtim të një riorganizimi gjyqësor, i cili nuk merr konsiderat stokun e çështjeve që sot janë në dyert e gjykatave, por nuk është i diktuar as nga procesi vettingut. Dhe ndoshta ky riorganizim gjyqësor do duhet të ishte bërë kohë më parë. Projekti i hartës së re gjyqësore u prezantua nga Këshilli i Lartë Gjyqësor në fund të vitit të kaluar. Ndryshimet parashikojnë uljet e numrit të gjykatave nga 36 në 15 të tilla.